Čvabo rubriken Aikoa. Në të avnik të Mitrovicës, shkuesyn Shaki Halili, që nga ka dërguar këtë video të shpërthimit të kanalizimit. Në fshatin Poliq, këtë Kamenicës, Shemsi Daku i ka bërë këto fotografi, shojmë atje mullin të erës. Fotografi të bukura nga ky fshati i komunës së Kamenicës, e falenderoj Shemsiun që na i ka dërguar. Rinori, në orën 1:46 të mëngjesit, në vend ku sot të duhej, kjo vetur 5Z. Skënder Dullovi na dërgon fotografi të autostradës për Shkup. Kjo është pamja e urave gjigante, urës gjigante, që qënë pra në kufi, në afërsi të Hanit të Elezit, janë në përfundim e sipër, është premtuar se deri në fund të këtij viti do të lëshohet për qarkullim autostrada. Besoj që kemi edhe një fotografi tjetër, ose është kjo e fundit. Pra, mendoja se kishim të njëjtit vend, duket pamje mirë, por mos harrojmë, 53 milion ekstra për këtë autostradë.